Erion Veliaj është pa diskutim një nga ato personazhe politik, fati i të cilëve duket i shënjuar. Kryebashkiaku i Tiranës ka marrë përsipër një rol të rëndësishëm për të garantuar një rezultat fort në qarkun me më shumë peshë në vend, aty ku UPT-ja dhe tij politike në nivel lokal kanë treguar një leadership të fort. ...21-vjeçari po kristalizohet gjithnjë më shumë si figura e të tashmes dhe të ardhmes së afër të Selis Roz, ndonë se sot ky diskutim nuk është as pak publik. E me gjithatë me siguri do tjeti tjil pas 25 prillit, aty ku grumbulli i votave mund të sheshoj apo të shtoj enigmat mbi fatet e personazheve të ndryshme politike. Veliaj, sidoqoftë, në rrugtimin e tij, që nga mezi viteve 2000 deri më tani, ka treguar se diti ngjitet shkallët me durim dhe siguri, me objektivin për të zënë një vend të rëndësishëm në familjen e tij politike dhe jo vetëm. Kanë kaluar 18 vite nga koha kur eksperjenca si themelues i lëvizjes mjaft nisi të shpërfaqë Veliajin si një njeri të destinuar për të razuar jo pak ambientin politik tradicional, ambient për cilin shoqëria shqiptare ka qenë gjithnjë skeptik. Konturet në Shqipëri nuk janë më të majta dhe djata, ose disa nga nevojat ulëritëse sot në Shqipëri nuk njohen zgjidhje të majta dhe djata, siç janë energjia, apo ujë i pishëm, apo asfalti për rrugët, arsimi, shëndetësia dhe shumë nevoja tjera që ka sot Shqipëria. Veliaj e kërkoi me shumë këmbgulje një vend në panoramën politike të vendit, në kohëra kur kishte mungesë të theksuar të freskimit të leadershipeve politike. Një leadership që ishte brenda qendrës së tij politike, edhe kur nisi projektin e tij me G99 në zgjedhjet e 2009-s. Ndoshta momenti i dur që me sa duket e bëri të kuptoj Veliajin se të gjithë kapacitetin dhe mundësit e ti duhet të shfrytëzonte brenda një partie të madhe si Partia Socialiste. E në fakt, koha i dha të drejtë, i sponsorizuar gjithnjë më shumë nga Edi Rama, jo vetëm brenda PS-s, por edhe në institucionet qeverisëse. Erion Veliaj i mjaftoi një gjysmë mandati si ministri i mirëqenies sociale dhe rinis për ta bindur Ramën se ishte mjaftueshëm i pjekur politikisht për të rimarë Tiranën. Paralelisht me fitoret e mëdha politike në Tiranë në 2015 dhe terrenin e lirë në 2019, po përvijoi gjithnjë më shumë një garn hije mes tij dhe Sajmir Tahirit, propozita dominuese me socialistëve të Tiranës dhe jo vetëm. Fush betejë që sot është e lirë, për fatin, por jo për fajin e tij. Dikur e profilizonte veten një administrator në shërbim të qytetit dhe qytetarëve. Sot, pa diskutim, ai është më shumë se sa kaq. Një njeri politik, i fort madje, dëshmuar qartazi edhe nga pozicioni si drejtues politik i qarkut të Tiranës, dhe njeriu që Rama i dha në dorë çelësa dhe qarkut të Tiranës, që është një nga hotspotet më të nxehta të zgjedhjeve të 25 prillit në nivel kombëtar, e që me siguri mund të jetë barometër për fitoren finale. Përgjegjësi dhe prova e rëndësishme, quajini si të doni, gara në Veliajt e 25 prill. Ai tashmë është kategorizuar dhe etiketuar nga opinioni publik e politik në vend si njeriu më i rëndësishëm i PS pas kryeministrit Rama, e që energjitë e tij politike me siguri ka llogaritur të mos i konsumojë vetëm në nivel lokal. Është pikërisht kjo arsyeja se përse 25 prilli mund të konsiderohet pa frikë një bast i madh politike e Erion Veliajt për të sotmen dhe të ardhmen. Patjetër, për të nuk është një betejë gjithçka ose asgjë, por është një sfidë për të ruajtur profilin e lartë politik brenda PS-s, me shpresën se nesër mja do t'i rezervoj një tjetër mundësi të madhe. Koha me sa duket është në favorin e tij.